dur si e ka nisur me vrull sezoni turistik dhe parashikimet e operatorve janë që për këtë sezon të tejkalohet shifra e 1 milion turistve që e vizituan vitin e kaluar. Por fluksi i turistve nuk duke se shoqëruar me masa të plota për të menaxhuar problemet urbane dhe mjedisore që janë mbartur nga viti në vit. Nëse jemi në fillimet e sezonit, problematikat mjedisore janë të dukshme me sy të lirë, sidomos në disa zona pjesë të Bregdetit. Në disa plazhe të Golemit, por jo vetëm, veç mbetjeve gjenden edhe kanale të hapura të ujrave të zeza. Qytetarët takohen se plazhi është i vështirë të bëhet në këto zona, pasi era e keqe ndihet kudo. Sipas tyre, dukshëm filtrat për pastrimin e ujrave nuk janë në funksion. Problem kryesor është derdhe ujrave të zeza. Ne nuk dim gjonë se ku derdhen, është hap një kanal këtu po. Për kanal me në këtu të ty, sepse nga atje, ma që është djetë mund kanal, as 10 metra nuk është le kanalit. Se jemi neve nga to që pagujmë do të sezonet, që që përna fusim mikrobet në ujrat e qepta, afër kanalit për aqojnë. Kanalin, nuk e bojnë me filtr, pëse se bojnë me filtr, po i kënë ndeja jo. Po, se kanë thënë ka 2-3 vjetë që do venë filtr, edhe se vunë. Edhe qadët për i hoqen fare. Era që për apet është mbytëse, ndërsa mbi sipërfaqen e ujit është krijuar një ndotje me ngjyrë të gjelbërt.